A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fillimisht e falem Zotin subhanahu wa taala që jepi pjesëtar e kësaj fejes. Gjithashtu dërgojmë salavat dhe selam për të dashurin ton Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Dhe të dashur, për çështjeve që muslimanët shpesh duhet me menue, është edhe çështja dashuria mes tyre. Dashuria mes besimtarëve, mes muslimanëve. Tema për sonte do të flasim inshallah me lenin e Zotit, disa ajete, disa hadithe që flasin për dashurinë që duhet ta kenë besimtarët mes veti. Edhe do të provojmë disa shkaqe që shtojnë dashurinë mes muslimanëve. Pra ajete, hadithe dhe disa arsye, disa sebepe që shtojnë dashurinë mes muslimanëve. Fillimisht kur themi dashuria mes besimtarëve, nuk tham dashuria mes të bardhëve, ose mes të zive, ose mes një fraksioni, ose mes dikujt tjetër, po tham dashuria mes besimtarëve. Më thonë neve që në obligimi i bjen, muslimoni ta donë muslimonin, besimtarin, pa marrë parasysh çfarë ngjyrë si takon, pa marrë parasysh ku jeton, çfarë veni zhvillon jetën, ne kemi obligime me i dash besimtarët. Pra kjo është për qëllim. Qofshin ata të bardhës ose të zi. Kjo e para. E dyta, dhe së dashur, besimtarët duhet mu dasht aq sa e realizojnë imanin e tyre. Aq sa më shumë dikush është besimtar i mirë, është i kujdesshëm, obligimi me dash këtë person është më i madh se sa me dash një besimtar që është gjunaqar. Ka dallim me dash një besimtar i cili është i përpikt, munohet me zbatu gjitha urdhrat e Zotit. Këtë besimtar duhet me dash me thonë me përqindje 70%. Kurse me dash një besimtar tjetër që ka iman, ka besim, po ka dhe gjunahe, ky person me marrë me përqindje duhet 30%, 40%, 50%, nga se ka besim edhe ka mëkate. Ne duhet jemi të matër dhe në dashuri. Edhe besimtar kur i dojmi pëse ka iman, pëse ka namaz, pëse ka sadaka, pëse ka punë të mira, e kemi obligim me i dasht. Po nëse një besimtar musliman vjedhën, bën gjunahe, ne e dojmi për shkak besimit dhe e urejmi për shkak gjunaheve. Kjo është ajo drejtësia që kanë treguar Ehli Suneti tek kjo çështje e dashurisë mes besimtarëve. Pra kjo ishte një hyrje tek kjo temë. Sot do të shikojmë disa ajete, disa hadithe ku Allah subhanahu wa taala ka përmend dashurinë mes besimtarëve. Allah subhanahu wa taala thotë në surën Maryam, në ajetin 96, thotë Allah subhanahu wa taala, innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Thotë me vërtet ata që besuan dhe bën vepra të mira, pra janë do dikushte, besuan edhe bën vepra të mira, sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Allahu do të vendosë mes tyre dashuri. Pse kjo dashuri? O përmend fillim, për shkak imanit edhe veprave të mira, Allah do të vendosë mes tyre dashuri. Pra shikon, më thonë, dashuria kthehet te imani edhe tek veprat e mira. Aq sa më shumë një besimtar e realizon imanin e tij, ka vepra të mira, ne më shumë do të duhemi mes veti. Edhe kjo është një përgjigje ku shpesh diskutojmë pse muslimanët nuk e duan njëri tjetrin. Arsyeja se imanin e kanë të dobët. Arsyeja se nuk bëjnë vepra të mira. Aq sa më tepër jemi të kujdesshëm ndaj imanit, në zbatimin e imanit dhe në veprat e mira, kjo do të na çon neve me dashur edhe njëri tjetrin. Pra në surën Maryam, në ajetin 96 Allah përmend këtë çështje. Në një ajet tjetër, në surën Tawbe, ajetin 71, thot Allah subhanahu wa taala wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd. Besimtarët, qofshin ata burra apo gra, janë miq të njëri tjetrit. Miqësia është dashuria më e lartë, miqësia është grada më e lartë e dashurisë. Këta thotë janë miq të njëri tjetrit, dashamit të njëri tjetrin, e duan njëri tjetrin. Pra mos mund me qenë besimtar të mirë edhe me urrejt njëri tjetrin. Ka problem dikon. Diku nuk është në rregull. Ka mundësi nuk është rregull te imani apo tek veprat e mira. A vazhdon ai thotë Allahu ya'muruna bil ma'ruf, këta besimtar të mirë urdhërojnë të mirë, wa yanhauna 'anil munkar, ndalen nga e keqja, cilësitë besimtarëve. Wa yuqimuna as-salah, e falin namazin,
wa yu'tuna az-zaka, që ta besimtarët e mirë e japin zakatin, wa yuti'una Allaha wa rasulahu, i bën itaat, i nënshtrohet Allahut dhe pejgamberit e tij, dhe thot Allah ulaika sayarhamuhumullah. Këta janë ata të cilët e meritojnë rahmetin e Allahut. Pra shikoj më thonë, nëse realizohet dashuria mes nesh, është shkak me fitu rahmetin e Allahut. Me na mëshiru Zoti neve për maksit që kemi. Dhe Allah thot inna Allaha azizun hakim. Pra kjo është ajeti në surën Taube, ajetin 71. Ka edhe ajete tjera s'po du muna. Tash të përmendim disa hadithe që flasin për dashurinë mes besimtarëve. Hadithi i parë që është hadithi më kryesor, është hadithi që e shënon Imam Buhariu, ku ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu. 7 grupet e njerëz ku do t'i shtrohen Allahu ditën e Kiametit në hijen e tij. 7 grupa njerëz. Edhe pasam një nga një i numëron këta kush janë. Thotë pejgamberi selam, al-imamul adil, një prijes i drejtë, do të jetë në hijen e arshit të Allahut ditën e Kiametit. I pari. I dytë thotë pejgamberi selam, wa shabun nasha'a fi ibadatillah, një djalosh i cili është rrit në ibadet. Parinin e tij e ka ngritur në ibadet. Kjo është i veçantë. Një djalosh i cili është rrit prej fëmijëri, më thon, prej moshës madhore e sheh falet. Ky person është i veçantë ditën e Kiametit. Allah do ta strehon në hijen e tij. I tretë thotë Allah, thotë pejgamberi selam, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Personi i tretë që ka me qenë në hijen e Allahut, është një person i cili ka pas zemër të lidhur me xhami. Çka i bie kjo me pas zemër të lidhur me xhami? Kjo i bie që fal yacije me me fal sabah. E bën plan. E që fal drekën me e bën plan ikindien, gjithmonë e ki zemër të lidhur me xhami. Këta persona, thotë pejgamberi do të jenë në hijen e arshit të Allahut subhanahu wa taala ditën e Kiametit. Pra është e veçantë me pas zemër të lidhur me xhamia. Vazhdon personi i katërt, thotë pejgamberi wa rajulani tahabba fillah ijtama alayhi wa tafarraqa alayhi. Dhe 2 persona janë dash për hir të Allahut. Kjo është tematika jonë. Personi i katërt që do të strehohet në hijen e arshit të Allahut është një person i cili janë dash për hir të Zotit. Janë bashku për hir të Allahut, edhe janë nda për hir të Allahut. Pra i ka bashku ibadeti, por nëse vjen pyetje gjunahi, ata dahen. Ktu s'mund me qenë bashk. Nëse është pyetje ibadeti, punë e mirë, atë jemi bashk. Pra shikoj më thon besimtari kështu është. Nëse e ke këtë cilësi, i do besimtar dhe bashkohesh me ta në punë të mira, edhe largohesh prej tyre nga punë të këqija, kjo tregon që je një ndër personat të cilët do të jesh në hijen e arshit të Allahut subhanahu wa taala. Personi tjetër, i pesti, thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, talabatuhu imra'atun dhata mansibin wa jamal, fa qala inni akhafu Allah. Personi i pest, thotë me tart një femër që është me pozitë edhe e bukur, me kërku nga ty amoralitet, zina dhe mi thonë jo. Faleminderit, unë jam besimtar. Inni akhafu Allah. Unë jam një besimtar që i kam frikë Zotit. Nëse je si djaloshi, apo ti vajzën ndeshme i thuhet dikujt tjetër që unë i kam frikë Zotit edhe larg amoralitetit, ti do të jesh një ndër personat që do të jesh në hijen e arshit të Allahut subhanahu wa taala. Dhe vazhdon hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thotë wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin hatta la ta'lama shimalu ma yunfiqu yaminu. Pra thonë personi i gjashtë, thotë një person i cili ka dhënë sadaka, e fsheh atë sadaka sa që më thon dora e majt nuk e di se çka ka dhënë dora e djathtë. Çka i bie kjo? Kjo i bie që edhe njerëzit më të afër nuk e din për sadakan tënde. Nëse je për këtyre, do të jesh në hijen e arshit të Allahut. Dhe personi i shtatë, thotë pejgamberi selam, wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fa fadat ayna. Dhe një person i cili e përmend Allahun në vetmi dhe i rredhin lot. Ky person do të 7 persona do të jenë në hijen e arshit të Allahut. Njëri prej tyre u përmend ata që janë dash për hir të Allahut. Pra kjo është neve na intereson kjo pikë. Në një hadith tjetër, hadithi i dytë, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë: "Walladhi nafsi bi yadihi", pasha Allahun i cili ka shpirtin tim në dorën e tij. Po betohet pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Dhe thotë: "La tadkhulul jannata hatta tu'minu." Nuk do të hini në xhennet derisa nuk besoni. S'ka për me në xhennet, edhe pa iman nuk ka xhennet.
Dhe vazhdon me thënë wala tu'minu hatta tahabu, dhe nuk do të besoni derisa nuk duheni mes veti. Derisa nuk duheni mes veti. Pra shikoni çështja e dashurisë. Dhe vazhdon hadithi, awala adullukum ala shay'in idha fa'altumu tahabbtum afshu as-salama bainakum. Pra sa do të tregoj një gjë, nëse ju e veproni, do t'ju shtohet dashuria mes jush, thotë shpërndani selamin sa më shumë mes veti. Edhe nga kjo hadith e shohim që një ndër shkaqet e hyrjes në xhenet është dashuria mes besimtarëve. Nuk realizohet imani i plot i muslimanit nëse nuk i don besimtarët. Ky është hadithi i dytë. Hadithi tjetër me radhë, pejgamberi sa thotë mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasad. Pra thonë shembulli i besimtarëve në dashurinë mes veti, në mëshirën ndaj tyre, në rahmetin që kanë me njëri tjetrin, është sikur shembulli i një trupit. Thotë pejgamberi selam, idha ishtaka minhu shay'un tada'alahu sa'irul jasad bil humma. Nëse një pjesë e trupit e ka një pengesë, ose se mua e keni vret këtë trupi nuk flen natën. Nësa gishti dëm, por nuk mbyllen. Rejt gjithë natën nuk flen për shkak që vetëm një gisht pse po dëm nuk i ra gjithë natën. Kështu janë edhe besimtarët, thotë pejgamberi selam, jemi një shembull, ata janë si një trup. Në dashurinë e tyre, në mëshirën që kanë ndaj një tjetrit e kështu me radhë. Edhe ky hadith po tregon për madhështinë që e ka dashuria mes besimtarëve. Në një hadith tjetër pejgamberi ka thënë: "Thalathun man kunna fihi wajada bihin halawat al-iman." Kush i ka 3 sende e ka shiju ëmbëlsinë e imanit. Edhe thotë pejgamberi selam, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahuma, e para me qenë Allahu dhe dërguari i tij gjë personat më të dashur për ta, kjo e para. E dyta thotë pejgamberi selam, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, dhe me dash një person vetëm për hir të Allahut. Kush e ka këtë, e ka shiju ëmbëlsinë e imanit. Edhe kjo hadith pra tregon që një ndër vlerat që i ka dashuria mes besimtarëve arrin ëmbëlsinë e imanit. Nëse nuk e ke këtë cilësi, imanin s'mundesh me arrit ëmbëlsinë e imanit. Në një hadith tjetër ka thonë: "Wajabat mahabbati lil mutahabbin fiyya." Ja kam bë obligim me dasht ata të cilët duhen mes veti. Po thot Allahu në hadith kutsi, ja kam bë obligim vetes time me dash ata të cilët duhen mes veti. Tjetër çka? Wal mutajalisin fiyya. Ata të cilët ulen për hatrin tim. Për hatrin e Zotit, ata ulen mes veti. Dhe thot pejgamberi selam, wal mutazawirin fiyya, ata që bën ziyaret. Për hir të Allahut, edhe këta meritojnë dashurinë e Allahut. Dhe thot pejgamberi selam, wal mutabadilin fiyya, ata që shpenzojnë për njëri tjetrin. E ndihmojnë njëri tjetrin. Këta meritojnë më thonë dashurinë e Allahut subhanahu wa taala. Gjithashtu kemi hadithe tjera, po s'ponal me hadithe tjera, do të përmendim disa shkaqe, disa arsye, sebepe që nëse ne kemi parasysh, do të na shtohet dashuria mes nesh. E para për tyre, dietarët kanë përmendur shumë, do të përmendim në këtë ligjërat vetëm 10 shkaqe. E para për tyre, kanë thonë ulemaja, ti praktikojmë, ti zbatojmë hakët që kemi ndaj njëri tjetrit. Musliman dhe musliman ka disa hake. Kur t'jep selam, me akti selamin. Kur të thrasën darsëm, me përgjigj me shkue. Kur është i semur, me shku me vizitue. Janë disa hadithe ku pejgamberi ka treguar hakin e muslimanëve. Nëse këta i zbatojmë ne, do të na shtohet me lenin e Zotit më shumë dashuria mes nesh. Pra kjo është e para. Ti zbatojmë hakët që kemi ndaj njëri tjetrit. Kjo është arsyeja më kryesore në shtimin e dashurisë mes nesh. Shkaku i parë, shkaku i dytë, ka thonë dietar me pas fjalorin e butë ndaj njëri tjetrit. Fjalorin e butë. Më thonë mes me zgjedh fjalë më të rënda mes nesh. Zgjedh fjalë më të mira, edhe ta kesh fytyrën të buzëqeshur me muslimanin, edhe të kesh moral të mirë. Nëse i ke çta, inshallah me lenin e Zotit ta fitosh, më thonë dashurinë mes besimtarëve. Do ta dush ti atë, edhe ai do të dojë tyje. Nëse jemi të kujdesim me këta që i përmenda, pra më thonë i zgjedh me fjalët. Kur fol me një tjetër, i themi fjalë më të mira. Njëri prej jo muslimanëve, kur i ka pas sahabët çfarë njerëz janë, kanë thonën i kum po do njerëz, ata i zgjedhin fjalët e tyre ashtu siç dikush i zgjedh hurmat më të mira. Kur kanë folë sahabët, është vërejt kjo.
ata i kanë zgjedhur fjalët më të mira. E nëse je i kujdesshëm mesin e muslimanëve dhe zgjedh fjalët më të mira me vëllaun ton musliman, kjo është arsye e madhe që me ushtu dashuria mes nesh. A keni vërejt shpesh ndodhin përçarjet për shkak një fjalës. E ka thonë një fjalë të rëndë, do se ka pas për qëllim në jetën e ka se ka pas, e ka thonë një fjalë, po sa qenë fjalë e mirë, fjalë e butë, edhe ka ndodhur përçarje, ka ndodhur hidhërimi, ndoshta edhe me vite nuk kanë fal. E ne më me zgjedh fjalë, ka shumë argumente këtë meselë. S'po du me hinë argumente, më thonë me zgjedh fjalët mesin e muslimanëve. Kjo më thonë e shton dashurinë më shumë. Çështja e tretë, për gjëra që e shton dashurinë mes nesh, është interesimi për gjendjen e besimtarëve. Shpesh ndodhen, me një xhami jemi, asnjëherë nuk interesohemi çka ka emrin. Pingash. Nësa një djalosh, asnjëherë nuk interesohemi ja gjet një nuse. Nëse ndoshta është pa punë, nuk interesohemi ja gjet një punë. Pra më thonë muslimani i mirë, a ke dëshirë më ushtu dashuria mes muslimanëve? Më thonë interesohu për gjendjen e tyre. Muslimanët e mirë, më thonë, nuk janë se këta si ata jo muslimanë që ati jetë me një banes, nuk e ti kush është, çka është. Pingash, emin si e ka, çfarë fe e ka. Ne, më thonë, musliman mes veti, duhet të intereson për gjendjen e tyre. Nëse jeni një xhami, një xhamat, më thonë, është mirë t'ja dish emrin, prejardhjen, problemet e tina, mund është ndoshta edhe me një fjalë më ndihmue, se fjala e mirë është sadaka. Mund është me një dua më ndihmue, më thon Allahu ta lecof sëmundjen që e ke. Ndoshta mund është më ndihmu nësa një djalë i ri ja gjet një nuse, ose nësa një vajzë e ri ja gjet një djalë të ri. Pra shikoj xhamati mes nesh ne duhet me u interesu. Nëse interesohemi, do të na shtohet dashuria mes nesh. Kurse ti nuk interesohesh për gjendjen e tyre, normal që zbehet dashuria mes besimtarëve. Pra kjo është një ndër pikat shumë më rëndësishme, sidomos xhamati i xhamisë. Nëse vjen një person fytyrë e re, nuk e kemi njohur më herët, është mirë dënjoni për neve më ul me ta, me pini kafe, me pini çaj, mi bë do muhabete, mi marr emrin, mi marr numrin e telefonit, mu afro me njëri tjetrin. Kjo është edhe metodë e davetit. Kjo është metodë më vonë ne mu forcue mes nesh edhe më shumë. Kjo është më sa i përket çështja më vonë e treta, mu interesu për çështjen e tyre. E katërt me radhë, t'ju afrohemi besimtarëve ashtu siç kemi dëshirë na ofru ata neve. Kjo është një çështje shumë e rëndësishme. Dikush shpesh ndoshta kanë përmend njëri për dietarë përmendën, thotë shkova me një shtet e pash një shkrim mrena tualetit. Shkrujke lënë tualetin ashtu siç ke dëshirë me gjet. Edhe fjalë shumë me vend. Qysh ki qef më thonë me gjet tualetin kur të hishtin tualet, që ashtu lënë për dikant tjetër. Edhe ti më thonë qysh ki qef dikush me ti më usill, edhe ti më thonë sillu ashtu me të tjerët. Ka ardhur me një hadith, pejgamberi ka thonën, ai cili ka besuar Allahun, pejgamberit, dhe ja afrohet besimtarëve ashtu siç ata kanë dëshirë, thot, më thonë, është i mbrojtur prej zjarrit të xhenemit. Pra më thonë, kjo është një rregull e përgjithshëm, edhe ndoshta edhe ju muslimanët kanë këtë rregull. Qysh ki qef tjetë me të trajtu ti, edhe ti trajto ata mirë. Unë kam qef tjerët me më respektu, po edhe ti respektoj të tjerët. E kështu më radhë. Pra kjo më thonë është një çështje që e shton dashurinë mesin e besimtarëve. Kjo ishte çështja e katërt. E pesta me radhë, për gjërave që e shton dashurinë mesin e besimtarëve, është ti tregosh atij besimtarit të cilën e don, ti thuash të dua. Mja shprej dashurinë. Se kjo e shton edhe më shumë. Është përmendur në një hadith ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Idha ahabba rajulun akhahu falyukhbirhu annahu yuhibbu." Pejgamberi ka thënë se njëri nga ju e don një vëlla besimtar e don, falyukhbirhu. Ne ti tregon. Ne ta informon që unë të du për i Zotit, nuk kam ndonjë interes dunjas, po të dua vetë se ki cilësit besimtarve, i më thonë i respektu, më thonë, une po të kallëzoj ti që po duhe. Ne ti tregon. Është transmetuar me një hadith tjetër, thot, ka ardhur një person te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe i ka thonën, e dua ja Rasulullah filanin. E dua ja Rasulullah. Pejgamberi ka thonën, "Allamtahu", ai tregova atij që ti e don. Ki ka thonë, "Jo ja Rasulullah, sikum tregue", pejgamberi ka thonën, "Tregoj që ti e don personin." Edhe ky person ka shkuar ka tregue. Ka thonë ti filan, unë të dua. Edhe tani kia ka kthie, i ka thonën, "Të dasht Allahu ashtu siç më don ti mua." Tek libri Mura muslimanit e keni këtë dua, më thonë. Të dasht Allahu ashtu siç më don mua. Është për sunetit, nëse dikush të thotë, të unë të dua ti për hir Zotit, t'ia kthesh ti thuash të dasht Allahu ashtu siç më don ti mua.
Pra shikoj më thonë ta shprehmi dashurinë mesin tonë. Kjo ishte e pesta. E gjashta, dhe të dashur, për gjëra që shton dashurinë mes nesh, është më thonë mos kërkojmë nga ata dynjë. Ka disa njerëz më thonë i ngushtojnë gjithmonë muslimanët. Kërkojnë ndoshta tolla, ndoshta kërkojnë ndihmë, mundo më thonë mes me kërkue. Vetëm në raste të rënda kur nuk ka zgjidhje, atëherë kërkon nga vllai dashur musliman ndihmën. Por mos e mëson vetin, mos ta kesh shprehi me shiku durët e njerëzve. Kjo, nëse ti largohesh kësaj, kjo e shton dashurinë. Është përmendur një hadith ka thënë pejgamberi, "Wazhad fima aydin nas yuhibbuka an-nas." Pra ka thonë largo nga njerëzit, por mos kërkon nga ta. Kanë me dash njerëzit. A keni vërtet më një person i cili nuk është i varur nga njerëzit u më shumë. Kurse ai i cili është barë për njerëzit, edhe një tani fillojnë mes me dasht. E largojnë. Nga se është bo barë për ata. Për si më thonë mos të bëjmë barë për njerëzit, por të jemi ne ata që ju ndihmojmë të tjerëve. A kupton? Kjo ishte arsyeja e 6. Arsyeja e 7, për gjëra që e shton dashurinë mes besimtarëve është dhurata. Dhurata e shton dashurinë. Pejgamberi sa ka thonë tahadu tahabu. Jepni dhurata, ju shton dashuria. Kërhamdulillah më thonë ju që jeni të Evropës, këtë keni dëshmuar me shkurin e juve në vendet tona, atje poshtë, keni qenë dhurata. Kjo është dashurinë. Edhe vazhdojeni, asnjëherë mos e ndërpreni. Edhe nëse ata nuk janë të mirënjohës, vazhdojeni se kjo është shton dashurinë. Dhurata më thonë e shton dashurinë. Kjo është më thonë premtimi i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Kjo është më thonë arsyeja e 7. Arsyeja e 8 për gjëra që e shton dashurinë, të rish me njerëzit. Shoqërimi me njerëz e shton dashurinë. Nëse ti largohesh, nuk rrin me ta, ai kupton që ti nuk e don atë. Edhe largohet prej tij, edhe humbet edhe dashuria. Pra mundohesh, dietar ka përmendën, është mirë të hash ushqim me muslimanin. Është mirë ta pish një kafe, është mirë mund të rish, mund ja përmend disa hadithe që muslimani duhet ta shoqëron muslimanin, jo vetëm namazin me xhamat në bashkëdhëve, tani pas namazit nuk njeh ti as ti s'u njeh mua. Po jo, është mirë mesin ton, edhe me kalu disa çaste, po do një muhabet caktuar. Pra më thonë shoqërimi e shton dashurinë. Për gjërave tjera, e 9 me radhë, është ta duash për vëllain tënd atë që ne don për veti. Kjo e shton dashurinë. Pejgamberi sa ka thonë, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Nuk ka besuar ndonjëri nga ju vetëm atëherë kur e don për vëllain e tij atë që ne don për veti. S'ka besu, thotë pejgamberi. Edhe kjo një test i rëndësh, po na sprovon Zoti në dashurinë. Nëse ti më thonë e don një gjë për vetë, dush ta dush për vëllain tënd. Kjo është më çështja e 9, dhe çështja e 10 dhe e fundit për gjëra që e shton dashurinë mes besimtarëve është duaja. Me lut Zotin që Allahu më na mësua me dash këta njerëz që e duan Allahun. Është transmetuar me një hadith, të thonë Abu Darda radhiyallahu an, hadithi është e transmeton Imam Tirmidhiu, hadithi është sahih, thot Davudi alayhis salam e bënte këtë lutje. Ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ka treguar që Davudi alayhis salam e bënte këtë lutje. Thonë lutje, ka thonë Davudi alayhis salam, Allahumma inni as'aluka hubbak. O Zot, unë dua dashurinë tënde. O Zot, unë dua dashurinë tënde. Wa hubba man yuhibbuk. Dhe du dashurinë atë të cilët të duan ti. O Zot, më mëso ti dua ata të cilët të duan ti. Kush janë këta? Janë besimtarët. Zoti do besimtarët. O Zot, më mëso ti dua ata të cilët të duan ti, më thonë. Këtë arsye më për duave që preferohet është mirë me lut Zotin që Allah më na shtu dashurinë mes nesh. Edhe vazhdon lutja e Davudit, wa hubba man yuhibbuk wal amal alladhi yuballighuni ila hubbik. Dhe o Zot, më mëso ta dua një vepër e cila do të më çon mua tek dashuria jote. Edhe vazhdon lutja, Allahumma ja'al hubbaka ahabba ilay min nafsi wa mali wa min ma'il barid. O Zot, bëre dashurinë ndaj teje më të dashur për mua se sa nefsi im, se sa pasuria ime, familja ime dhe sa uji i ftoftë. Ka shumë hadith. Bëre dashurinë tënde edhe më shumë se sa uji i ftoftë. Pra më thonë, duaja e shton më thonë dashurinë mesin e besimtarëve. Më në fund do të përfundoj këtë ligjërat me një rast që ka ndodhur kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ju e dini se rastin e Abu Hurairës radhiyallahu anhu. Ky sahabi më thonë e dini rastin
nuk ka besimtar të cilën e ndigjon emrin e këtij sahabijut vetëm se e don. A e dini arsyeën pse? Do të tregosh tash arsyeën pse më thon muslimanët prej kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam deri në ditën e sodit, deri në kiamet kanë me dashur Abu Huraira. A e dini arsyeja pse? Arsyeja ka qenë një ditë ditëve ka ardhur Abu Huraira te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ka thonë ja Rasulullah, ud'u Allah ay yuhabbibni ana wa ummi. O Zot, ka thonën, ma mëso mua, i ka thonë pejgamberi sallallahu, lutë Zotin që Allahu më thonë, më don mua dhe nënën time. I ka thonë Abu Huraira, i ka thonë pejgamberi sallallahu, lutë Zotin, ja Rasulullah, që Allahu të më don mua dhe nënën time. Edhe çka tjetër, edhe të më duan ibadihil mu'minin, edhe më duan robërit që janë besimtar. Edhe çka ka ndodhur, pejgamberi sallallahu ka bëu dua. Ka thonë o Zot, bënë të dashur Abu Hurairën për Allahun, për të dërguar dhe për besimtarët. Edhe thotë Abu Huraira radhiyallahu anhu, prej asaj dite që është tutë pejgamberi sallallahu, çdo kush që më ka taku mua, më ka dashur. Çdo kush që më ka taku mua, më ka dashur, edhe thotë do të më duan mua besimtarët deri në ditën e kiametit. Pra lutja që përmendet ndër arsyet e shtimit dashurisë, lutja shkak më thonë me Allah me shtu dashurinë mes nes, më në fund e lutë Allah subhanahu Zoti ashtu siç na ka bashkuar në këtë vend, na bashkon në xhenetin e tij dhe ta shton dashurinë mes nes, nga se kjo është ibadet. Dashuria ndaj besimtarëve është adhurim, është ibadet ndaj Zotit subhanahu wa taala. Wa aqulu ma tasma'un wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Allahu nderoft.